Konkurenca e pandershme po dëmton operatorët turistik të cilët operojnë përgjatë vijës bregdetare të plazhit të Durrësit, sidomos në sektorin e hotelëri-turizmit. Gjatë sezonit turistik veror, 10-300 biznese të paliçensuara ushtrojnë aktivitetin e tyre në mënyrë të paliçshme duke dëmtuar rënd biznese të rregullta, të cilët paguajnë taksa. Informaliteti, më thënë drejtën, sidomos në hotelëri, në zonën e plazhit është problematik, sepse ka shumë banesa të paliçensuara, të cilët konkurrojnë bizneset e licensuar të cilët dhe pagojnë shtet. Tash i këto, ne nuk jemi që këto banesat private të mos punojnë, po ama të licensohen. Kështu që ne në bashkëpunim me shtetin po luftojmë që ky informalitet të minimizohet. Operatorët turistik duken të kënaqur me sezonin, ndërsa shprehen se via bregdetare këtë sezon turistik veror po frekuentohet së shumti nga pushues të huaj. Gjatë një interviste për radio televizionin Adrianet, kryetari i shoqatës së turizmit Eduard Xhepa thekson se operatorët turistik po krijojnë standarde dhe për këtë arsye turistët dhe pushuesit të huaj kanë nisur të mbipopullojnë bregdetin e Durrësit. Situata këtë vit në sezonin këtë sezon turistik është më e mirë se sa vjet. Ajo që bie në sy si vjet është pjesa incoming e turistëve tuaj, e cila ka qenë më e mirë se sa vjet, dhe ajo që bën më shumë, që bie më shumë sy është shumëllojshmëria e turistëve. Domthonë kanë ardhur nga shtete të ndryshme, Italia po, kanë ardhur nga Belgjika, kanë ardhur nga Franca, kanë ardhur nga Rusia. Domthonë kanë ardhur shumë shtete të cilët kanë tregu kuriozitet apo interes për me ardhur në tregun shqiptar. Tani, unë si operator turistik, po edhe si antar bordi i shoqatës shqiptare turizmit, e shohim çik më ndryshe këtë pjesë dhe po luftojmë shumë për rritjen e standardeve, se normalisht gjërat shkojnë paralelisht dhe, si më thonë, tregu është ai që ti imponon edhe rritjen e standardeve, edhe përmirësimin e kushteve të plazhit. Me gjithë krijimin e kushteve të favorshme, bregdeti Durrësit ka humbur terren në lidhje me pushuesit tradicional nga Kosova dhe Maqedonia. Shkak për largimin e kosovarëve dhe maqedonësve nga bregdeti Durrësit, sipas Xhepës, ka të bëjë me hulumtimin e tyre për të eksploruar vende të tjera të Shqipërisë. Por një tjetër arsye, deklaron Xhepa, është edhe fakti që kosovarët kanë shumë afërsi me plazhin e Shëngjinit, ndaj dhe frekuentojnë së fundmi bregdetin verior të Shqipërisë. Pushuesit kosovarë dhe maqedonas është vërtet që këtë vit ka pak më pak në numër, po kjo është për dy arsye. Një arsye është që gjithmonë turistët kërkojnë të eksplorojnë gjëra të reja, edhe pak a shumë edhe është frekuentuar pak më shumë Shëngjini, sepse edhe distanca është më e afërt, por me thënë të drejtën, vjen një moment edhe ndahen dhe kualitetet e klientëve, e turistëve. Dhe ne, si më thonë, si shoqatë turizmi, po luftojmë fort edhe në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Turizmit. Tani, edhe në ligjin që u miratua për turizmin, neve kemi ndërhyrë dhe kemi luftu fort për certifikimin dhe klasifikimin e hoteleve dhe të restoranteve, sepse është shumë e rëndësishme të klasifikohen dhe klienti të di që çfarë shërbimi merë aty ku hynë. Me gjithë se flitet për standarte, në plazhin më të madh të vendit, mungesa e infrastrukturës për gjatë vijës bregdetare është e theksuar. Në këtë zonë turistike, mungojnë kushtet më elementare, sikur se janë banjot e dushet publike, rrojet bregdetare deri tek tabelat informuese për çdo pushues që preferon të kaloj pushimet verore në bregdetin e Durrësit. Pavarësisht premtimeve vit pas viti nga ana e pushtetit vendor, situata nuk ka ndryshuar. Asnjë mas nuk është marrë për ofrimin e kushteve sa më të mira për pushuesit që zgjedhin të frekuentojnë bregdetin e Durrësit.